Në Kosovë përfaqësues të institucioneve vendase e ndërkombëtare thonë se gratë dhe vajzat ende përfaqësojnë kategorinë më të varfër të shoqërisë, ndërsa bën thirrje që nëpërmjet politikave të ndryshohet kjo gjendje. Gjatë fillimit të një fushate për ndërgjegjësimin e qytetarëve për rëndësinë e regjistrimit të pronave për të dyja gjinitë, u tha se mungesa e të drejtave për qasje në pronë i mohon grave të drejtat për pavarësi financiare dhe ekonomike. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonat Shehu. Përfaqësues të institucioneve vendase ndërkombëtare në Kosovë thonë se drejta në pronë është një drejtë themelore që garantohet nga Kushtetuta e Kosovës dhe se shfrytëzimi dhe drejta për të zotruar pronën mbetet faktor i rëndësishëm në fuqizimin ekonomik të gruas. Këtë koment u bën në fillim të një fushate me titull për të mirën tonë e udhëhequr nga misioni i Agjencisë së Shteteve të Bashkuara për zhvillim ndërkombëtar në Kosovë për ndër të ditës ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Presidentja e Kosovës, Atifeti Jajaga, tha se mungesa e të drejtave për qasje në pronë i mohon grave të drejtat për pavarësi financiare dhe ekonomike, dhe si të tilla ato përballen me dhunë të ndryshme. Është e vërtet diskursi shoqëror, ende ngesë në reflektimin e argumentit ekonomik, social e atë politik të fuqizimit ekonomik të gruas, i cili ndikon të gjithë shoqëria jonë. Dhe ne e dimi që ende kemi rrugë për të bërë, për të njohur efektet pozitive të shumë fishta të fuqizimit ekonomik të gruas, që ajo sjell, jo vetëm për mirëqenien individuale të saj, por dhe në atë të familjes dhe të gjithë shoqërisë, dhe rëndësin që qasja në pronë mund të luan në këtë aspekt. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Kosovë, Greg Dellowi, tha se të drejtat e barabarta në pronë për të gjithë qytetarët duhet të jenë pjesë të armës demokratike të Kosovës. Leaving out half the population means that Kosovo is not drawing on its society's full potential. Përjashtimi i gjysmës së popullsisë do të thotë se Kosova nuk po tërheq potencialin e qytetarëve të saj. Kjo është humbje në ekonomi dhe Kosova nuk mund ta lejojë këtë. Por kjo është një gjendje që mund të dhe duhet të ndryshohet dhe nisja fushatës së sotme është shumë e rëndësishme për ndërgjegjësimin e publikut dhe nxitjen e njerëzve që të shiqojnë qëndrimet dhe sjelljet e tyre lidhur me të drejtat e barabarta të pronësisë për gratë, tha ambasadori Dellowi. Autoritetet thonë se drejta e trashëgimisë dhe drejta në pronë garantohet me ligj, por ende duhet ngritur vetdia tek qytetarët në mënyrë që edhe femrat të përfitojnë nga kjo e drejtë. Ato thonë se qasja e gruas në pronë do të ndikonte në mirëqenien e vet gruas, por edhe të vet ekonomisë së Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.